Ditën e martë, Ministri i Drejtësisë Ulsi Manja bëri shohun e radhës mediatik për luftë kundër korrupsionit në kadastër dhe shkrirjen e drejtorisë së dursit. Mirpo 12 ditë më parë ka firmosur rritjen e pagave të shefave e specialistëve të kadastrës në qendër dhe rrethe. Me vendim numër 24 datë 13 janar 2022 të qeverisë, të propozuar nga Kryeministri Edi Rama duke filluar nga data 25 janar, gjithë drejtuesve qendrore lokal dhe specialistëve të kadastrës u janë rritur pagat nga 180.200.000 lek në muaj. Rritja është bërë me arsyetimin se shefat dhe specialistët e kadastrës pas kanë paga të ulta, prandaj u duhej shtuar kjo shumë financiare çdo muaj, në formë vështirësie për punë specifike gjatë përgatitjes së dosjeve të pronave. Përveç shtesës mujore 150 deri 170 euro drejtuesve të lartë të këtij shërbimi në qendër dhe kadastrat në qendrat e 12 prefekturave, u bëhet dhe rritje page 250 deri 300.000 lek të vjetra nëpërmjet ngjitjes në kategorinë hierarkisë së pagave të larta zyrtare. Për shembull, drejtori Artan Lame e ka pagën aktuale 1.6 milion lek, mirë po për punët që bën Lame, kjo quhet pagë ulët, prandaj kryeministri vendosi t'i jashtojë çdo muaj 200.000 lek pagë vështirësie dhe 300.000 lek të tjerë shtim në kategori pagë. Po kështu edhe vartësit e Lames, zëvendës drejtor, sekretare, shefa sektori e drejtor lokal të kadastrës do marrin shtesën nga 180.000 deri 200.000 lek mbi pagë çdo muaj, duke u klasifikuar si nëpunës me paga të ulta e vështirësi pune. Që shefat dhe zyrtarët e kadastrës kanë vështirësi, kjo dihet, sepse është vështirë të bësh zullumet që bëjnë ata me dosjet e pronave, por kryeministri Rama nuk ka sqaruar nëse këtë shtesë u ka dhënë për lodhje apo për ndershmëri në punë. Sepse kryeministri që ka lënë për lëmosh pensionet, ndihmën ekonomike dhe pagat e ulta, po shton mbi milionshin mujor pagat e horrave të hipotekës dhe aluiznit, kur ata duhen shporur e çuar para drejtësisë, mbasi me falsifikimet në favor të oligarkëve, politikanëve, zaptuesve e kriminalëve, janë bërë pasanik për vete dhe kanë futur shqiptarët në konflikte e vetgjyqësi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.